Deputeti, ka futur në krua në punë, fare fisin në punë, të gjithë të punë, ne kemi një njeri në punë. Ore, mund të shumë të drejtë, më kush për të. Po, pëse se përni këtë mërë? Po, ne duhet me dalë, me marrë vesh informacionin. Po, se mërni mendimin e masës, ja kërë është mendimin e masës, si ore bëtë deputeta dhe tërë fare fisin në punë, e këni për administratën. Po, që më tregon ma prinë, qëtë Monika, delë Monika, të delë e pëllet Monika, ka gjithë ato në përkurimi Monikës. Në tregoj unë. Nuk e asë kasës, dhe qëtë, dhe atë që përmendi kjo, Monika Kremari, president Burrin, Çupën në presidente. Ore, po nuk jam për këtë punë. Po të lutem shumë. Po çfarë shef ti popullit? Po çfarë ke ardhur pastaj? A ke ardhur për popullin? Po, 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 Lulu atë nuk se as për ty as ndoshta ke gjetur atë lidhje. Ashtu. Po pra, ai e ka ulur taksën. Ku ishin më përpara? A mana se kanë qenë? Kanë qenë 8 vjet ore, kanë qenë 8 vjet ata. A të shpuna? Ata kod bin gabin ke mbyllin ke pena. Kanë ardhur për të.